Mish të basketbolit, ju uroj një mirësardhje në transmitimin e drejt për drejt njërës prej ndeshjeve më interesante të kësaj gjiruje në basketbolin në Kosovar. Do t'jemi me pamjen në palestrën një tetori në krye qytet, ku skuadra e Borës mirëpret skuadrën e bashkimit. Topi parë që i takon skuadrës e Borës. Në vizim ashtruese, Mekic. Provon nga përësia, përmison në... Dhe tje shkelqyre Lomex, top i vjetur, niset Mehmedi, pasimi është për të, në lay-up, realizon rezat Mehmedi. Bunjaku, lirohet, provon për tre, Shannon. Mekic, provon në tepërtimin dhe në Azemi, në gjysmë distancë, arrin të realizoj. Hapët mjaft mirë Mehmedi, pranim gjuajtje, Shannon për tre. Rezar Mehmedi. Bunjaku. Samir Zekishi nga Anash. Smith. Provon dhe bërtimin. Follow-up golitje. McKinnis. Një cili. Një për një. Në McKinnis. Mekic për tre, Shannon. Bunjaku. Provon vend nga distanca, Shannon për zëri, valon Bunjaku. Mehmedi. Efmir Zeqiri. Hezitoj gjuan dhe a gjosaj me shumë kujdes në kosh. Ismaili. Provon dhe përtimin, një afmir arin shënoj. Kona pësirë ndimon nga Zeqiri, kombinimi mjaftimi në pick and roll, Shannon. Ismailin, topi për para për Mekic i vjedhur, Zeqiri me 4 Big Express. Është rëzuar atë Mekic, është rëzën këtë Max Smith, Shannon. Për 3 në sekundat e fundit. Pasimi në anën tjetër i lirë, Samir Zekici, Shannon për 3. Zekici. Bunjaku, përme në brëndësi, Rekic në të dy anët. Lomex njësë aksionin, përësi markuar me dy lëtar, arrinë të depërtej, pasimi mjafti Mirana, është provohet treshja nga Pepaj. Ashtë në të lirohet, kontroli mirë i topit, Zeqiri për tre, Shannon, bi Samir Zekicin. Morina, provohet në depërtimin i sakt. Mekic, Mehmedi, gjuan për tre, Shannon. Avancon, një për një me Azemin, Bunjaku. Deportimi sukseshëm nga kushin në kush. Smith, gjuan për tre, Isak. Max, Smith, Lomex. Sirin, topin e vrëndësi të Zeqiri. Njaf mirë në reverse. Ati mirë pasimit e Mekic, në cëri më do të vitoj apsi e Morinës, lirohet ma tjetë Shannon. Time out. Kësë do mundohë në këto një minutë gjysme, të reduktojnë sa më shumë tjetë mundur. Avantajën e lartë që ka Bora, dhe për timin sukseshëm i Smith, qësh në aksionin e parë, bashkimi. Lomex, putën dhe brëndësi nga pjesa lyër, Shannon. Provon për tre, Max Smith. Smith. Kombinimi me McKinnis and one. Azemi. Shkon një për një me McKinnis. Mjaft mirë me tabel, besnik Azemi. Provon për tre, nuk shënon. Edhe një tjetër mundësia, dy, and one edhe për Max Smith. Morina, e gjenë koridorin e zërmë, koshin me tabel, and one. Provon në ta përmisoj Lisoni, tjetër aksion për bashkimin, Morina, i vetëm drejt koshit. Mekic, ma në fond dhe mbyllë sëri negative. Zekici, dirit e Morina, i cili realizon për tre. Mekic.
Bukur pasimit e Pepa i Sami Lirut. Ismaili për tre nga anash. Nuk shënon asaj. Tjetër i bandë ofenziv, tjetër mundësi e dytë. Nuk gjenë apsirën për të përtua një crossover, Lomex. Është dhe me levizje, mjaftë, mirë shënon. Pasimi për McKinnis. Kontestota e në pjesën e lyër, me reboundin e dytë ofenziv. Dhe shënon në tentimin e tretë. Sirin. Sirmon Kushin, blokohet nga Samir Zekiqi. Një të Lomex. Mehmeti, gjuan për tre, i sartë, është rezart Mehmeti. Zeqiri. Amin shënoj nga vërësia. Smith, bojtë e mirë nga Mekic. Smith reziston dhe shënon me tabel. Mehmeti, për tre, i sartë. Smith, marrin tradizën në këtë dëpërtim. Pasimi për te Zeqiri. Top i vjedhën nga Mekic, Lomax. Mekic, nga pjesa lyër, shënon me ndëbon. Një tjetër të fishohet, liru se rade. Zeqiri për pikët e para në këtë ndeshje. McKinnis, brojdi e shkëllqysh me ndaj Pipajt. Mekic e revidot topin edhe njërë tjetër. Me tabel shënon. Mekic. Insiston. Me tabel arin shënoj. Bonjaku. Super levizë për shmonë në razimin. Lomax. Topin e no look pass për Max Smith, alley-oop me McKinnis. Aksioni me i bukru i ndeshës. Lomax, nuk arin shënaj, apo jo, pikët pranohen. Dhe mirë ofenzive nga dy skuadrat. Mekic, super të përdim. Pasimit e Azemi, në pjesën e lyër, Azemi me shumë përvojë e gjenë apsirën. Mehmeti. Lomax. Në mund në skrinë, provon për tre, Lomax, shënon! Në një tjetër, Valjan Bunjaku, top i vjedhën nga Lomax, shkon për aksionin e vetë. Aksionin fundit. Smith gjithë një. Do të merkohen, provon për tre. Nuk shënon, topit e vijohet. Morina, Bora arrit, fitoj. Duke në poshtur bashkimin. Dhe një pikë diferencë në këtë duel.